Nuk është për masakër kjo, jo. Po qa është jo? Këto i ka bërë vetë bashkia. Përse? Po sepse këto, si pun, kjo loj peme me i fjalë, nga që porit trupin e saja. Po? Edhe poshtë ka pak dhe, pak tokë. Është shkëmba jo, shiko si është? Ju e punonin në bashki? Jo, unë kam thjesht një promë të tutje. Po e di si ka bërë në vite kjo, kupton? Shikoj ato atje si janë... Kanë marë për të rënë, kupton? Duke rënë shi, zbute toka, edhe pesha e pëmës bën që kjo të bjerë, kupton? Edhe që të mos bjerë mbi në i makinë, mos kryoj aksidente, këto këtu të anës po presin, sëse presin lartë. Normalisht, ne si çdo vit, nga fatkesit natyrore që janë rreshjet, dëbora, furtunët e ndryshme, ka, do më thënë, drurë, mos temi pëmë të rëzuar, po ka drurë të rëzuar. Konkretisht për problemin në fjalë, në rrugën nacionale përmet Lëshic, është një objekt gati 20 ca vjeçar me të mbjellë me pisha tegra. Këto pisha janë anës gjades. Si rezultat e këtyre fatkeqësive natyrore, janë disa pisha dhe më shumë mund të them që kanë rënë dhe përbëjnë rrezik të madh për këmbësorët, për makinerit, për banorët. Prandaj një pjesë e këtyre ne në përmjet inspektorit zonës që kontrolon zonën, është mbajtur procedurë i konstatimit, është mbajtur dhe procedurë i blokimit të lëndës drusore, janë rreth 10 pisha aty për momentin, por ka dhe të tjera të thata. Dhe këto, mendojmë të qojnë për nevojat e bashkisë. Po përse? Po të qojnë thjesht, por nuk vlen të jenë pisha të mira për lëndë, po nuk janë cilësore, janë thjesht pisha për druzjari. Këto do përdorim për nevojat e bashkisë, konkretisht në për kopshe, në për shkolla, në për këto